Cila ishte barceleta që tha i ke përgatit një dy barceleta? Një ona shumë e gjatë, po shumë e bukur. Hajde. Se me që nisëm shumë e fetë, është na e morim për tërë. Ja, s'na e morim. S'na e morim për tërë. Nese, është në orarët për shtatëshmë, kjo kam fletë gjumë për iftrin. Edhe, ishte ideale dhe kishte shumë fiksim një murgesh. Oke, murgesha... Po. Jo me gocat e kam duke në kam. Dhe për filma e qesin të bukra shumë. Bashtin e për filma. Qas t'i ka qenë? Edhe, aja kështë mësu edhe orarin kur ajo lutej, edhe krejtë, edhe venin ku, oke. Tashe, mytë priftin ky, ja vesh tesha dhe priftit, edhe shkon vesh 2 minuta para se mund futa jo aty në kish, që me u lutë me bo lutin e vetë, se e shkote vetëm. Edhe kjo sa e nina dhe që erdi, kjo t'u fol me. Urdo? E di, ama, duke fol me Zotin, e di, po mundet me u bo më mira, jo që vrapo. Thot, ati thot, patën një vegim, apo flet me Zotin. E thot, aj po, motër, unë këtë pun bëj për dit, Zotin flet mu. A, më thot, qa po të thot? Motër, nuk e nevoj me dit, qa po më thot, se sot nuk është dita e mirë për ta. Thot, atë lutën vesh ma thë. Okej, okay, e thot, vesh më së mërzit. Po më thot, thot, me të puth i herë, thot, po me lap. E thot, a i për thot, në vërta? Unë s'maj, as i përgjithsim, unë është me shku, unë s'ka... Orri, po. Oke, që e thot, zot, e thot, do dhe bëjmë, thot. Edhe puth këtë me labë, bënë në moment sa e heq labën, kur urdo, ja, këte më s'ma kërko. Këte më s'ma kërko, e thot, edhe. E thot, pash, zot, që pëthot? Qa të thot, po. Edhe kur i thot, modër, thot, sot ka shkallu, nuk mune me... A, mune, thot, vetëm thuj. E thot, po do me të pa e jertë nudo, culak. Zoti për kërkokët, zoti, unë mund është me shku, sinqer, ja, dhe për e thaj, u zhvesh kjo. Kjo e pa, sa e pa, këte, jo, seriozi, jo, unë i gjitë tash. Ato dyja i berojnë, të tretën shokë. A mund ma të rego, i thot, okej, po të athemi, dhe të buske, të lutë ma të rego. A thot, vesh me të afut i erë, thot, e këto. E thot, a i për ma kërkokët? Po, i thot, unë se di. Ok, thot e varë, ja u për kule, më falë që do të qohen pak të samë. Qule rësht, bo. Edhe kër, op, më falë një, se... Edhe qohen, edhe... Filo këtë, dang, dang, kër ajo këthe kokën, qa po po, o, zot, mos shty, thot e. A femi që jërë, dorë, mos shty. Pas ka qëlluaj me fiqë, pi për mosin, e s'kotës, bo. Zakonisht, me fe, Nuk i kemi ngus kështu shumatin, se njëherë ka qenë Milaim Zeka, që është në Big Brother, aj gjithë e di Milaimin që marrë është atëm, po. Sa i mirë është. Edhe aj pat folë diçka qështu që edhe mani e... Po dem e mani e patën vro. Milaimin e patën vro, dhe po dem, ka qenë rejtë në Gjakovë që ngonë, dhe po e patën vro. Ajo tjetra e shkurta, se pas po të shëti plotë, Kjo, jo di shumë, po thash për i përzjedh pak. Ha, po dhe tash, po. Ku i ropë që në Tiron të gjerit, i mordë do. Qka teksta ju la do Barceleta? Ishin dy, ishin qift homoseksualish. Ma se e keni një gjuhë, po s'ilu një sikur se keni një gjuhë, se e keni a gjullë. Edhe ishte i qift homoseksualish. Edhe do njësëshin për rrugë gjatë, për Australi. Se s'po e them për Zelanë, se na bje kesh. Edhe, tha, po, ullë se ti kishin qëllu në Damas. Ato sa ishin feju, sa ishin dhe me thonë... Kanë që e bashkë edhe rrugë e gjatë. Epsh për njëni tjetërin, edhe i thot, e për si do rri unë pa ty, unë kom nevoj me bo seks me ty, i thot, a di qa? Thuj më dhem koka du ujtha, në darke, kur ti e në gjithë të fletha, edhe vion, thot, tira këtë bënë. Ok, perfekt. Ullë drita të aeroplani, nata, krejt të flet, edhe kur më dhem koka, i gotu i të lutëm, edhe qot, tak, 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 fillojnë ato, kur nesme më njës, Dele e stuardesa, kafe, zotri, ku shkote një ullës aty, ishte njoni duke majtë styrën, faqen. O, qa ke i, thot, letë asë më ka dhimë dhëmbala gjithë notën, e thot, nuk kom fletë gjumë. Po ty, thot, së skërkove një aspirinë, në gjumë. Ati koka i dhimë t'i tha, deshte ujë, thash ku një 100, thot, kurse u tha me kërku asë njeri. Ma mirë për të rëj, aj. Ma mirë për të rëj. Kuku. Orë që ke shumë bacilet e mirë është, se pas në të regu asë njerë në këtu në emision, po kanë fillu dhe mu hargju. Mu po mi dërgojnë të ankohon, po dhe që nuk i kanë dëgju, që i kom të regu në këtu, besë që kanë fillu mu hargju, Santiona, Gjakov. Ajë, se shko i marrë dhe. Shko meri për të. A jeme kërë? Jo. A kina e piti që si me...
Me Zeland. Me Zeland, me Gra, me... Po më ngucë, jo, valla, si për pytje, mo, ja, se po më ngucë. Kush për të ngucë? Jo, da, Gjeri për ngucëke. Po, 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 e këmë vrejtë. Gjithë këmë në qëtë. Ta më shtypi i përmosit, që farë shtypi? Po, atë më thanë, në shparë, gjithë këmë në qëtë qëtë, ti që e tërgovat Barcaletë me qëllin, shparë. Po. Në ngrive gjaku, në këto. Sa shpo nisëm. Jo, pa, ti kështë atën, kjo më mundet me konë ndryshe, po, ka shku në tërgjimi, mjë vlogë, kur këthejt e mërveç që gryvec që 7 vjetë me një qempe të ratheke. Atën, kjo dhe, kështu, jo, pe që bashkë atën. Jo, kur the Turqiu është Lirova, se në Tironi, kom, po, thashtë, perfekt. Nga të shpiz. Unë e kom edhe portu të sponsorave, kështu aki po dhe që i rëshesin në barë që porosisin e të pitë. A më vekë. Me dhëmë.